NASA jep lajmin. NASA tregon se kur mund të godas tokën asteroidi gjigant. Shkencëtarët e Agjencisë Amerikane Hapsinore pretendojnë së fundmi se një asteroid sa një fushë futbolli mund të jetë në kurs për plasje me planetin tonë dhe diçka e tillë ndodh me tokën çdo 2000 vjet. NASA tha se asteroidi i njohur si JF mund të godas tokën nëse vion në trajektoren aktuale dhe nuk ndodhet shumë larg nga tani. Shkëmbi 128 metra i gjatë, me mas sa piramida e Gizës në Egjipt, mund të përplaset me planetin ton në 6 maj të vitit 2022. Mundësisht me pasoja të rënda, Si pas logaritjeve, jë fënjë do të bjerë në tokë me një forcë prej 230 kiloton, ose ndryshe 15 herë më të fuqishëm se bomba atomike e lëshuar në Hiroshima, e cila kishte ekuvalentin e energjis prej 15 kiloton. Objektet jashtë toksore, më të më se 120 metra, mund të shkaktojnë dëme të rënda në rajonet të tëra ose kontinente, thuaj në një raport për shtëpinë e bardhë për impaktin e asteroidit në vitin 2018. Objekte me masë të tillë mund të godasin sipërfaqen e planetit me një minimum energjie prej 60 megaton, që është më shumë se çdo bombë bërthamore e testuar ndonjëherë, por për fat të mirë objekte të tilla mund të pikasin kollaj se sa ato më të vogla, thuhet në raportin e NASA-s.